tërshën gjekje, jam arsimtarja fitore Gorani Regjepi, e cila ligjeron lëndën e matematikës për klasën e 6. Njësinë mësimore është pjestusi më i madhi për bashkët i numrave. Rezultatet e të nxënit për lëndën apo temën është njësojnë pjestusin më të madhë të përbashkët, duke zbatuar algoritmin e Euklidit dhe shumë fishin më të vogël të përbashkët në dy e më shumë numrave. Tipi orës është zhvillim, mjetet mësimore, libri bazë, matematika 6, faqe 53, 54 dhe 55, dhe në përmledhje të detyrave, matematika 6, faqe 23. Fletoria, lapsi janë mjetet tjera të nevojshme. Të rikujtojmë. Si mund të zbërthehen numrat e përbërë në faktor të thjesht? Çdo numër i përbërë natyror mund të shkruhet si prodhemi i numrave të thjesht, do me thonë, zbërthehen në faktor të thjesht. Zbërthimi i numrave në faktor të thjesht fillon nga më i vogli numër e pastaj vazhdon me radhë. Pra, orën e kalume kemi pa që numri 20 është zbërthyer në faktor të thjesht 2 herë 2 herë 5, dhe numri 75 është zbërthyer në faktor të thjesht 3 herë 5 herë 5. Pra, po e shihni që po fillojmë prej numri 2, që është më i vogli, deri te 5 tek numri 20, kurse tek numri 75 po fillojmë prej numri 3 dhe po vazhdojmë deri në numrin 5. Pjestusi më i madh i përbashkët i numrave. Pjestusi më i madh i përbashkët i numrave i shënoj me p, m, m, p. Pjestusi më i madh i përbashkët i dy e më shumë numrave natyror është numri më i madh i përbashkët, i cili pjeston numrat e dhënë. Shembulli 1. Gjej pjestusin e numrave 24 dhe 36 dhe cakto pjestusin më të madh të përbashkët për numrat e dhënë. Pra, ne duhet të gjejmë numrin që pjeston edhe numrin 24, edhe numrin 36 dhe që është më i madhi i përbashkët. Caktojmë bashkësin e të gjithë pjestusve të numrave të dhënë. Pra, pjestus të numrit 24 pri orëve të kalume e kemi pa që është 1-shi, 2-shi, 3-shi, 4-shi, 6-shi, 8-shi, 12-shi dhe 24-shi. Për numrin 36 është 1, 2, 3, 4, 6, 9, 12, 18 dhe 36. Pjestusi i përbashkët i numrave 24 dhe 36 janë numrat, pra gjejmë prirjen e këtyre të dy bashkësive, kemi numri 1, 2, 3, 4, 6 dhe 12. Po e shifni 12 që ne kam shënu me të kuqe, që nënkupton se është pjestusi më i madhi i përbashkët. Paraqitja me anë të diagramit të Venit i pjestusit më të madh të përbashkët. Pra, marrim të gatshme elementet e bashkësisë për numrin 24 dhe elementet e bashkësisë për numrin 36, që janë pjestus numrit 36 dhe numrit 24. Prerja e tyre thamë që ishte e përbashkëta 1, 2, 3, 4, 6 dhe 12. Elementi më i madh i kësaj bashkësie të fituar është numri 12. Atëherë shënoj. Pjestusi më i madh i përbashkët është i numrit 24 dhe 36 është numri 12. Që nëse e paraqesim anë të diagramit të Venit që është kërkesë, atëherë shohim se në prerjen e tyre janë numrat 1, 2, 3, 4, 6 dhe 12, kurse numri 8 dhe 24 është vetëm te numri 24, kurse numri 9, 18 dhe 36 ndodhet vetëm tek numri 36. Pra, pjestusi më i madhi përbashkët i numrave të dhënë është i barabart me prodhimin e faktorve të thjeshtë të përbashkët të tyre. Nëse pjestusi më i madhi përbashkët i dy numrave është 1, atëherë numrat quhen reciprokisht të thjeshtë në mesvete. Pra, pjestusi më i madhi përbashkët i numrit A dhe B është i barabart me 1, ku A-ja dhe B-ja janë elementet të bashkësisë së numrave natyror. Pjestusi më i madhi përbashkët për numrat të dhënë mund të gjendet edhe me anë të zbërthimit në faktor të thjeshtë të numrave, pra që shkemi punu edhe orën e kalume. Vendosim numri 24 dhe 36 dhe shofim me cilët numrat që të dytë mund të pjestohen, me cilin faktor të thjeshtë, po e shofim që ne mund të pjestohen me numrin 2. Ashtu që, tek numri 24 është 12,
tek numri 36 përthehet në 18. Po shohim se të dytë janë numra qift që mund të plotpjestojnë me numrin 2, pjestojnë prapë me numrin 2. Atëherë, nëse pjestojnë me numrin 2, tek 12 që është 6, tek 18 që është 9. Faktori përbashkët 6 dhe 9 është numri 3, që ne e pjestojnë me numrin 3, ku mbetet 2 tek numri 6 dhe 3 tek numri 9. Atëherë, ne i shumëzojmë numrat të cilit i kemi në anën e djathtë të vijës, që është 2, herë 2, herë 3, që nëse shumëzohen këto na japin numrin 12. Pra, pjestusi më i madhi përbashkët i numrave 24 dhe 36 është numri 12. Shënon, pjestusi më i madhi përbashkët i numrit 24 dhe 36 është i barabart me 12. Shembulli 2. Gjej pjestusin më të madh të përbashkët për numrat 18, 27 dhe 36. Zgjidhja. Gjejmë pjestusin më të madh të përbashkët të numrit 18, 27 dhe 36, duke zbërthyer në faktor të thjeshtë. Pra, 18, 27 dhe 36 pjestus të përbashkët kanë 3-shin, ku nëse pjestohet 18 pjestu për 3 është 6, 27 pjestu për 3 është 9, 36 pjestu për 3 është 12. Prapë faktor kanë të përbashkë 3-shin, që tek 6 që është 2, tek 9 që është 3, tek 12 që është 4. Faktor të përbashkë janë 3 herë 3, që është e barabart me 9. Paraqitja dhe me anë të diagramit të Venit. Atëherë, pjestusi më i madhi përbashkët i numrit 18, 27, 36 është numri 9. Dhe diagrami i Venit mund të paraqitet në këtë formë. Tek numri 18 i kemi të gjithë faktorët të përbashkët me numri 27 dhe 36 janë 1-shi, 3-shi dhe 9-shi, që 9-shi është numri më i madh apo faktori më i madh i përbashkët i këtyre. Shembulli 3. Gjejmë pjestusin më të madhë të përbashkë që është numrit 16 dhe 27. Zgjidhje. Caktojmë bashkësinë e pjestusve të numrit 16 dhe 27. Duke ditur se të dytë janë numrat të përbërë, e zbërthejmë në faktor të thjeshtë që janë për numrin 16 është 1, 2, 4, 8 dhe 16 dhe për numrin 27 është 1, 3, 9 dhe 27. Po shifni që ka më shumë elemente se numri 1 dhe vetvetja. Shohim se pjestusi më i madh i përbashkët i numrave 16 dhe 27 është numri 1, pasi që nuk ka asnjë tjetër. Pra, pjestusi më i madh i përbashkët i numrit 16 dhe 27 është i barabart me numri 1. Pra, nëse ne kërkojmë të pjestojmë, sikur se më herët, me zbërthy në faktor të thjesht, shohim se nuk kemi mundësi, po është vetëm numri 1. Shembulli 4. Kroni bleu 18 lule të kuqe dhe 45 lule të verdha për shoqet e klasës. Sa shoqe ka Kroni në klasë, ashtu që t'u dhuroj në mënyrë të barabartë nga të dy llojet. Dhe nën B, sa lule u dha Kroni shoqeve të klasës nga secili lloj. Pra i kemi buketat, po e shihni se ka lule. Zgjidhja. Atëherë gjejmë pjestusin më të madh të përbashkë të numrave 18 dhe 45. 18 dhe 45 janë të plotpjestueshëm me numrin 3, ashtu që 18 pjestu për 3 është 6 dhe 45 pjestu për 3 është 15. Prapë kemi faktor të përbashkë numrin 3, ashtu që 6 pjestu për 3 është 2 dhe 15 pjestu për 3 është 5. Shumëzojmë 3 herë 3, që është e barabart me 9 dhe themi që pjestusi më i madhi përbashkët për numrin 18 dhe 45 është 3 herë 3 që është barabart me 9. Në klasën e Kronit janë gjithsej 9 vajza. Nën B, 18 pjestu për 9 është 2 lule të kuqe dhe 45 pjestu për 9 janë 5 lule të verdha. Se cilës shoqe të klasës Kroni i dhuroj nga 2 lule të kuqe dhe 5 të verdha. Detyrë shtëpie, libri bazë, matematika 6, faqe 55, detyra 1, 2, 3. Suksese!
Kjo ishte e tëra për sot, fëmijë të dashur. Shihemi në orën e rove.